Jemi rikthyer në studio dhe jemi diskutuar pikërisht mbi trashëgimin kulturore në vendin tonë, sepse tashmë të ftuar në studio kemi zotin Sokol Muça, drejtorin e studit kombëtar të regjistrimit të trashëgimisë kulturore. Përshëndetje, mirë se erdhe zoti Muça. Përshëndetje dhe faleminderit. Para disa ditësh ju ishit në komisionin e medias dhe në komisione tjera parlamentare për diskutuar pikërisht për një marrëveshje që po zhvillohet me Maqedoninë e Veriut për të rikthyer 20 ikona që u kapën në 2013-ën. Pjesë e një koleksioni individual në një grup prej 476 ikona, apo jo? Po, është vërtet, fal një aksionit përbashkët me policinë e shtetit në vitin 2013, u blokuan rreth 476 objekte të dyshura si objekte të trashëgimisë kulturore. Procesi kaloi në të gjitha hallkat e gjyqësorit dhe është mbyllur me një vendim dhe të gjykatës lartë në dhjetor të vitit 2016. Sigurisht, ekspertët tanë në ato momente bën vlerësimin e tyre të gjitha objekteve dhe ato vendosën në ruajtje të përkohshme pranë Muzeut Historik Kombëtar. Me përfundimin e proceseve gjyqësore, këto u shpërndan në tre institucione, në Tiranë, në Berat dhe në Korçë. Në fund vitit 2017, erdhi një kërkesë nga Ministri i Kulturës Maqedonisë Veriut në atë kohë, me pretendimin nëpërmjet kanaleve diplomatike sigurisht, që 20 prej këtyre ikonave i përkisnin trashëgimisë kulturore të Maqedonisë Veriut. U krijua një grup i përbashkët, ekspertësh, identifikimi kaloi në dy nivele, në nivelin e letrave që ato dispononin, sigurisht fotografive, kartelave, kështu me radhë, dhe sigurisht edhe në aspektin shkencor, ku bën testet e nevojshme për të parë nëse këto objekte ishin të prera, si edhe u bën dhe vizita në vënd. Dhe konkluzioni ishte, do me thënë, shumë i sakt që objektet e pretenduara ishin realisht të tyre, pra u vërtetua pa asnjë. Duhet të ketë foto që të pretendohet të pronësia një objekti? Regjistrimi i trashëgimisë kulturore nënkupton që një objekt duhet të ketë kartelën e vetë. Dhe kartela është jashtëzakonisht e saktë, e detajuar, që nga viti kur mendohet se është krijuar, që nga informacione siç janë dimensionet, madje dikush e mundur edhe pesha, madje domethënë edhe nëse ka referenca historike për atë objekt dhe sigurisht edhe fotografi. Kartela është një institucion që e lëshon, ka një komision. Kartela është pjesë, si thua, e detyrimit ligjor të Institutit Kombëtar të Regjistrimit të Trashëgimisë Kulturore. Ne kemi regjistrin tonë, kemi në këtë moment kemi diçka më shumë se 480.000 regjistrime, pra dhe kartela objektesh, se objekte të cilat fillojnë nga muzet kombëtar apo në muzet lokal apo në sitet arkeologjike, pra kudo ku ne kemi kulturë dhe kudo ku kemi objekte të lëvizshme apo të palëvizshme, këto janë pjesë e bën mbase edhe më thjesht pastaj rigjetin e saj nëse vjedhet nga ne madje kemi objekte edhe të regjistruara nga institucionet fetare. Që, do më thënë, apo kemi edhe koleksione private, të cilët duan që të regjistrohen si pas parametrave tonë. Kjo e bën më të lehtë, sepse informacioni që ne kërkojmë nuk është thjesht një shpikje jona, është diçka që është testuar për shumë e shumë vite, madje edhe dekada në vende tjera, bëhet shumë e thjesht qofse ai objekt humbet, me ato lloj kartele, me një herë ne çojmë nëpërmjet kanaleve të caktuar, ja që policisë shqiptare, Interpolit e kështu me radhë, dhe është më lehtë më pas ndjekja. Kartelat që solli Maqedonia e Veriut për objektet e tyre, ishin fotografi bardhëzi, fotografi të dekadave më parë, sepse realisht vendet i kanë filluar këto procese për shumë Në marrëveshjen që kaloi në parlament dhe po diskutohet në parlament, parashikohet që të shoqërohen drejt Maqedonisë me polici, si nga shteti shqiptar, si nga shteti Maqedonas. Kaq të çmuara janë? Ka një vlerë goxhat konsiderueshme? Trashëgimia kulturore po shoqërohet me
me polici, gjithmonë është lakmueshme, do më thënë, ndoshta për individ cilët nuk janë të fokusuar tek koleksionet, apo tek ajo, mund të duket një cop arti shumë e thjesht, ashtu si kusht edhe Mona Lisa, do më thënë, në sytë e dikujt thuhet, një piktur, por ka vlerat saktuar, dhe ka përveç vlerës, themi, të drurit që është punuar, apo të ngjyrave, ka atë vlerën historike, dhe objektet trashëgimisë kulturore ka një vlerë historike të jashtëzakonshme. Do më thënë, duhet, si thuash, duhet shikosh, të futesh pastaj në kanalet... Sa mund shkojnë ato 20 vepra në tregun e zi? Është për llogaritur një? Jo, do më thënë, unë nuk e kam bërë një llogaritë të tillë, dhe asë nuk do të doja ta bëja. Po sigurisht, derisa kapen në koleksione private të pa autorizuara dhe janë të vjedhura nga institucionet publike, ka një vlerë të caktuar. Do më thënë, nuk i futet, si thuash, kush atje rreziku për ta marrë pa pasur një interes të caktuar në treg. Dhe tregu shqiptar në vumre, sidomos pas operacionit të vitit 2022, kur kapën të tjera. Ku kapën rreth 600 mbi 600 objekte. Më i madhi që keni zhvilluar deri tani? I 2022 ishte gjithashtu goxha i madh. Ne vumrejmë që gjetëm objekte të vjedhura pas vitit 2000 në kisha shqiptare. 10 ikona nga 18 të vjedhura në Labovën e Kryqit, ose themi objekte të tjera të kishave shqiptare, të identifikuara, dera e një kishe që i përket vitit 1778. Është hequr si der, është hequr si ikonostas, janë kthyer në dollap, janë kthyer në elemente të tjera, do më thonë janë deformuar krejt, por janë, edhe një pjesë e ikonave që janë vjedhur, janë ripunuar, në mënyrë makabër, në fakt, një pjesë e tyre. Janë prekur? Janë prekur. Janë lyrë me vernik nga sipër, janë modifikuar, janë fshirë, si thuash, autori, apo kujtë kështë. Kjo e bënë më të vështirë gjetjen, besoj? Kjo e bënë më të vështirë, por falë bashkëpunimeve që ne kemi pasur me organizata goxhat nderuara dhe me partnerët tanë, i kemi gjetur sepse kemi marrë informacionin, kemi tashmë teknologjinë, fa një bashkëpunimi jashtëzakonisht mirë me ADF-n. Ne disponojmë një laborator të jashtëzakonshëm digital, që na mundëson, si thuash, do më thënë, jo vetëm thjesht fotografimin e thjesht këtyre objekteve, po arrim të futemi, do më thënë, në përmjet fotografimit super cilësor dhe programeve shumë të mira që kemi marrë, shikojmë edhe ato që ka mund t'jenë fshi. Më në gjithë gjithë legjurëm, po arrim tashmë ta kemi teknologi. Si të qësë kjo prekje në gjëndë si një punë amatorë, që nuk e din në rëndësin veprës të cilë ka vjedhur? Në fakt, sepse të punosht, mbi një vepër shëkullore është... është punë relativisht amatore këtyre individve, po kam përshtypjen që e atim nivelli duhet tjetë edhe kërkesa atyre që janë gatshëm të paguajnë. Do më thënë, do t'ishtë absurde të mendosh, është absurde të mendosh që të ofrohet një ikon me një histori të jashtëzakonshme, si që është kisha e Labovës Kryqit, dhe ta marrësh, paguash sa do që tjetë për ta quar në shpi. Ajo ka nevoj për mirëmbajtje konstante. Një shpi sa do perfekte tjetë në ndërtime këto, nuk e kryon mundësin e kushteve si që kryon një muze, apo si që ka bërë natyra për 2 apo 3 shekujsh ati ku ka qëndruar. Dhe mu ka humbur dhe të blerën historike që ka. Sigurisht. Është një dëm i konsiderushëm kjo që i bëhet institucionit? Është një dëm i jashtëzakonshëm që i bëhet trashëgimisë kulturore, është një dëm i jashtëzakonshëm që i bëhet institucioneve fetare, është një dëm i jashtëzakonshëm që në fakt i bëhet thjesht në mendimin tim moralit të individit dhe të shoqërisë. Është absurde të mendosh që këta njerëz i marrin, i blejnë, i vendosin shtëpitë e tyre dhe bashkë me një vepër
të vjedhur, rrisin edhe fëmijët e tyre me idenë që ja çka bër prindi, ka bler një vepër të vjedhur, ka beson në Zot, po në fakt nuk beson sepse është vjedhur nga një kishp thjesht për të marrë në me vende të tjera. Kemi marrëveshje, zoti Muçan? Ne kemi një marrëveshje të jashtëzakonshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe një asistencë po aq të mirë tashmë. Ne kemi pasur dy persona nga stafi jon, do të them mburrje që kam ndoshta personelin më të mirë, jo thjesht Ministrinë e Kulturës, por në pothuajse të gjithë ministritë të tjera janë të rinj, të reja, të super talentuar. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme për të bërë me ide të jashtëzakonshme që e bëjmë punën me shumë qejf dhe me shumë dedikim. Pra dy prej tyre janë trajnuar në Shtetet Bashkuara, pranë FBI-t, kanë marrë ato cilësitë jashtëzakonshme të trajnimit. Kemi në vitin 2022 u firmos programi ekzekutiv me për vitin 2022-2025 me qeverinë italiane. Instituti Kombëtar i Regjistrimit të Trashëgimisë Kulturore është pjesë atij programi, pra kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Karabinierin. Karabinieria italiane ka, si thua, orientimin e posaçëm për objektet e trashëgimisë kulturore dhe me ta kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Kemi filluar një bashkëpunim po aq të mirë me Greqinë, me Maqedoninë e Veriut e kemi pasur, dhe tashmë kemi ngritur nuk ka marrëveshje që Ministria e Kulturës e bën me vende të tjera, pa futur dhe elementin e Institutit Kombëtar të Regjistrimit të Trashëgimisë Kulturore. Pra, do me thonë, ne jemi pjesë e çdo marrëveshje me shkëmbimin që ne kemi, regjistrimin e trashëgimisë kulturore, shkëmbimin e informacionit, binjakëzimin. Për çdo ikon, për çdo vepër lidhet një marrëveshje me vete, ose për çdo grup vepër? Jo, është një grup. Pra, në 2013 nuk ka pun kjo sasi, u identifikuan këto 20 vepra. Dhe kemi një marrëveshje. Në qoftë se tani në 2022 nuk ka pun më shumë, sigurisht i kanë kaluar Interpoli, do kaloj procesin në gjithë nivellet e gjyqësorit. Në momentin e mbylljes do të shikohen dhe pretendimet. Ne kemi parë që kemi nga gjetjet e 2022-shit kemi objekte që i përkasin trashëgimisë kulturore të Maqedonisë së Veriut, kemi objekte që madje i përkasin edhe Greqisë tashmë, kemi dhe objekte që vinë nga janë identifikuar nga komunitetet fetare në Shqipëri. Po, kemi dhe objekte çuditërisht që kalojnë, do më thonë, edhe Balkanin. Kemi disa objekte që janë hindu apo të tjera. Që duhet presim më pas mbylljen e procesit gjyqësor, dhe në qofë se me Maqedoninë do kemi një numër të caktum objektesh që do të pretendohen, dhe në momente që ato konfirmohen, atë do bëhet marrëveshje specifike për atë grup. Po kështu me Greqinë apo me vendet të tjera. Më that më herët teksa prisnim të hynim transmetim se keni procese penale dhe gjyqje në shtetin italian me persona që kanë rezultuar se kanë vjedhur ikonat apo vepra të tjera arti në Shqipëri. Sa janë? Janë, domethënë, Ministria e Kulturës dhe Instituti Kombëtar i Regjistrimit Trashëgimisë Kulturore nuk punon vetëm çkapet brenda dhe të kthehet. Do më thënë, ne punojmë në të dyja drejtimet. Punojmë në drejtimin e brëndshëm, qëfar ne kapim, në bashkëpunim sigurisht policia e shtetit dhe ne kapim, dhe qëfar kapet nga policit e vëndeve të tjera, të cilat na i përkasin trashëgimis, ose mendoa që mund të jenë trashëgimis. Kemi, unë nuk mund të them të sakt numrin tani, sepse janë procese gjyqësore, dhe ashtu sikur se zgjasin tek ne, zgjasin dhe në to vënde, por ne kemi pasur shkëmbim me informacione dhe ekspertësh dhe ekspertizash me Maqedoninë e Veriut, kemi pasur shkëmbim me informacione me Karabinierin italiane dhe me gjyqësorin e tyre, si edhe me vendet tjera. Duhet të mbyllen këto procese dhe më pas, domethënë, kalohet në fazën tjetër të pretendimeve dhe të kthimeve. Vetëm shkurtimisht lutem se jemi në limite. Cilat janë ato objekte që janë më të sulmuara nga keqbërësit për t'i grabitur? Janë sitet, janë kishat, kalat? Janë sigurisht kishat dhe ikonat, sepse si ku do në botë, nuk është se
kisha të ruen 24 orë, a me kamera këto. Dhe s'ka pse. Ato i mbron besimtari, i mbron Zoti. Zoti. Janë pastaj sigur sitet arkeologjike, gjithkush atë do më thënë do ta gjej ditën apo natën, shkoj të gërmoj edhe të arrit të identifikoj objekte që mund dalin, dhe ne kemi kapur, kemi pasur rastet të tira, kur janë kapur në sit duke gërmuar, apo pak më vonë. Këto janë ato që neve kemi identifikuar dhe, dhe identifikojnë. Kemi një numër fikse sa janë veprat e artit që janë vjedhur në Shqipëri, por që nuk kemi mundësi ta provojmë që janë tona, ose janë gjetur tjetër kund. Jo, në Instituti Kombëtar, Instituti ynë ka një regjistër të veprave të humbura apo të vjedhurave. Eksaktësisht numri sot është 2371. Kemi një problematik në fakt, sidomos një pjesë e këtyre veprave janë vjedhur në vitet 90, pra flasim nga 91-shi, po edhe gjatë 97-s, që nuk kanë fotografi. Dhe kjo e bënd vështirë identifikimin. Më thënë, ne pastaj na duhen njerëz zakonisht shumë burime, si thua, dhe informacione dytësore për të arritur, për të mbushur mendjen palës tjetër që po, kjo është shqiptare. Pavarësisht se unë kam një kartel, po kartela nuk ka fotografin, do të ishte jashtë zakonshme që të kishim dhe kartelat për gjithçka që kemi. Por, lajmi i mirë është që ne, si thua, po thua se të gjithë muzet në nivel kombëtar i kemi, sitet, apo kudo që ne punojmë tashmë, ne punojmë çdo ditë për të arritur numrin e regjistrimeve. Ndjesë që ju mora më shumë. Faleminderit që ishit në studio.